Idris Balani u lind në Delvin më 3 tetor të vitit 1953. Megjithse e gjithë jeta e tij më pas do të lidhej me qytetin e Durrësit. Pas zhvendosjes përfundimtare të familjes së tij në qytetin bregdetar, vetëm një vit pas lindjes së tij. Pas një fëmirie të pasur me jetë e aktivitete të ndryshme, nisi studimet në shkollën e mesme në Tiranë e po aty kreu edhe studimet e larta për skulpturë monumentale në Institutin e Lartë të Arteve, sot Universiteti i Arteve. Më pas, aktiviteti i tij kryesor do të ishte mësimdhënia. Fillimisht në Ishëm, në vitin 1979, e më pas pranë shkollës së mesme artistike Mujo Ulqinaku, në degën e skulpturës. Sigurisht që gjatë kësaj periudhe është angazhuar me realizimin e monumenteve të ndryshme, si ai i heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, në fabrikën e gomës Kozma Nushi, apo monumenti i Drashovicës, për të cilin bashkëpunoi me skulptorin e popullit Mumtaz Drami në vitin 1980. Nga shtatori i vitit 1989 deri në qershor të vitit 1990, zhvilloi kursin pas universitar për kritik artistike pranë Institutit të Lartë të Arteve Figurative, Tiranë. Mëtej jeta e tij mori një rrjedh tjetër, pasi u zhvendos në kryeqytetin grek si emigrant, ku sigurisht nuk humbi përkushtimin dhe dashurinë për artin. Më 27 korrik të vitit 2001 emërohet drejtor i kulturës në Bashkinë e Durrësit. 4 vite më vonë emërohet drejtor pranë Drejtorisë Rajonale të Monumenteve të Kulturës në Durrës. E më tej ka vazhduar krijimtarinë e tij artistike duke realizuar monumente, buste e shtatore të figurave të ndryshme historike të vendit tonë. Emrin e skulptorit Idris Balani e gjejmë kudo, në dhjetra monumente të vendosura në destinacione të ndryshme, nga Saranda, në Fier, Durrës e deri në Kosovë. Jemi në galerinë Jordan Mise të Liceut Artistik këtu në Tiranë. Dhe është hapur një ekspozitë shumë interesante me skulptura të skulptorit nga Durrësi Idris Balani. Për të marrë mendimin dhe sugjerimet e publikut, ne erdhëm si Art dhe Art, pikërisht ditën që u hap kjo ekspozitë dhe kam këtu pranë për të marrë mendimin e tij artistit të njohur nderi të kombit Bjarke Kapexhi. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit që më jepni fjalën për të thënë sa mendime për mikun tim, për skulptorin Balani dhe admirim për që është një mjeshtër i madh i skulpturës dhe me të vërtetë ndjej kënaqësi sepse shumë rrallë ka ekspozita për me skulpturën. Gjithmonë në përgjithësi shohim megjithse ka fare pak salla ekspozitash, por me edhe ato janë të zëna me piktorë. Shumë pak ka skulptorë të cilët organizojnë ekspozita personale, sepse është shumë e vështirë të organizosh një ekspozit personale me skulptura. Artistët që merren me artet figurative, ata që përdorin penelin në pikturë, ata që përdorin daltën në skulpturë, secili ka vështirësitë e veta dhe secili prej tyre thotë që vepra arrihet më bukur në pikturë ose në skulpturë. Por duke parë e këtë ekspozit, vjen të re një gjë tepër interesante dhe e veçantë për këtë skulptor. Përcaktimi i karakterit. Gjetja e karakterit të personazhit të cilët ai i bën skulpturë e kupton më një herë dhe është shumë e arritur dhe që në vështrimin e parë e kupton në personazhin. Përveç se është në ndërtimin realist shumë interesante, por ka dhe të tendenca moderne shumë të bukura në kuptimin plastik. Dhe vendosja sidomos e shtatore e skulpturave në këmbë të figurave të ndryshme është e gjetur shumë bukur nga ana e plastikit. Dhe ajo që të bie në sy dhe që e vlerëson të skulptor është kur ndodhesh përpara skulpturës me mermer. Aty pastaj është e vështira. Aty pastaj e kuptojmë të gjithë që ky është një skulptor i veçantë, një skulptor i rrallë dhe një vlerë në artin në shqiptar.
Keni bërë shumë karikatura për njerëz të ndryshëm. Për Idrizën do bëni apo s'do bëni? Patyshim. Patyshim edhe për mikun tim do të bëj një karikaturë siç e quajmë ne, karikatura miqësore, që i bëjmë me shumë dashuri, me shumë që edhe të qeshim. Sigurisht me Bujarin unë fola në aspektin e një artisti i cili ka është një profesioni tjetër, një zhanër tjetër edhe, sigurisht në shumë zhanër që projekt Bujari, ndërsa më specialist se Tazim Arifi zorë se gjenë në Shqipëri, sidomos në trajtimin e derdhjes në bronzë, të mermerit dhe trajtimit të portretit që është mjeshtri i vërtet i portretit. Si duken veprat e Idris Bandanit, portretin në fillim pasaj portreti edhe figura janë të lidhura, po në që drejnë shumë mirë edhe në që veç. Portreti është gjithë bota shpirtërore, në qofë se... Te mundësi me vidhë më shumë në botë. Ka më shumë emocione, ka më shumë ndjenja, sepse edhe është i tillë. Ka mimika dhe gjitha këto karakterit, bën që ndresa e personit, moment, gjitha këso të ndimojnë që në portret kesh më shumë vize. Figura është më e përgjithshme, por të dyja janë thjesht të njëjtë madhe. Idrisi ka punuar goxha portrete, po kryesisht e shikoj që merret me figurat e mëdha. Kjo është... E ka nisë me buste, ose me portrete? Po, këto. Por, shikoj që... Po t'i shikosh edhe këtu, po, ta, dominot, raporti është me të mëdhatë. Por çdo artist është si thua një ditë feste, bësh një ekspozitë të tillë, është skulptura, është një kënaqësi edhe për skulpturën është akoma më e vështirë. Në momentin më kanë thënë një ditë herës, nuk e kam marrë përsi për ta bëj. Unë kam, do xha, po janë shumë të rënda, të lëvizësh don, don shpunzim me don. Është kot, se skena një interes, se do vi njëri thotë do ta marrë këtë. Prandaj gjithmonë është kështu. Edhe Idrisi, dhe Idrisi është përqendruar të figurat, ka arritur që t'i realizojë ato, është gjë pozitive. Ani, skulptori të ka punën në realizimin. Se sot në shkondeni, skulptura publike ka shumë koncepte, se për skulptura. Që e dini një, se organi të në to. Dhe, si e gjukoni kanë këto levizjet e Idrisit, këto më shtabi tyre, e përfiteron ty në hapësirë publike? Po si jo. Po shiko, edhe në botë. Pa në varësisht se bëjnë shumë eksperimente, shumë kërkesa, duan të gjenë diçka që se ka bërë njëri, por shumica atyre janë... Si, koma që si që shprejnë të nësi. Janë disa prova që në shumë raste nuk japin atë rezultat që pritet. Baza është arti realistë. Është e kotë nga dojtë që të rëdullojnë. Ati realisë është si një fejnë e madhe të rritit. Këto pastaj kërkesa të bëjnë për të bërë një formë, një ngjyrë, një gjëksu, një kombinim tjetër, një metod tjetër, një mënyrë tjetër punimi janë. Si ato kratë e pëmës, rritën po, drungu shkonë lanë, kratë, përnë janë gjëra është një masë në të vogël. Po të shikojmë, arti realist ka me 10.000 vjetë, gjithmonë është i bukur. Qofse bëhet mirë, me ndjenjë, me karakter, me formë, me plasticitet, gjitha, është e bukur. Nga do që të të rovatë. Transmeton emocion? Një vej për arti, bëhet me ndjenjë, bëhet mirë, është e ndërtuar, mësit, mos qëndroj, që tu është, kjo e me ke bërë, po, kjo është rrit, në këmë. Prenda ja. Po me të pyta, si e përfituron, se të keni eksperiencë të gjatë? Shiko, tendenca edhe të ashti është që do këtë arti realist. Arti vërtet është arti realist. Nuk të... Ato... Në format bëjshë, por... Ato... Për punë e ke figura, duhet... Kesat janë të ndryshme, por... Ki parasysh që... Aji që është mi fort, aji e të me gjatë. Historia e ka... Arti më i lodhë shë marrë. Aji që ka më shumë punë,
ka më shumë mund, ka më shumë ndjerës, po ka edhe më shumë besim edhe që ndryshmëri. Qërësht. Idris, ja është në këtë formë realiste, është një punë serioze, që du të mendojmë edhe për brezat e tjerë, ata që do vinë mrapa, jo për 10 vjetë, por edhe me 100 vjetë, me 1000 vjetë, do t'i lëmë diçka që ta kuptojnë se kush kanë qenë ta njerës që kanë punuar. Se në qovë se unë bëj një figurë, Idrizi bëj një figurë një tjetër. Në shumë nga zbulimet arkeologjike, po themi ka qenë zbulimi, studen shtu botën. Parandaj, në qovë se do bëjmë gurë trumbullakët, forma që s'ka asin lërë, do t'i gjenë. Po çfarë do thonë, çfarë do nxjerrin nga ato, pas kam bërë ditë gurë. Ka që ishte kapaciteti atyre një gjë. Prandaj, duhet të mbështetim gjithmonë të bazë. Nisë nga kjo që thatë ju, doja të bëjë një pyetje që më dje, përveç që strukturës i Idrizit. Dalëve qikë në terenin e strukturës shqiptare. Si e gjykoni, si të zhvillohet strukturës shqiptarës? Me thënë drejten, ka shumë probleme. Njerë, nuk duhet të harrojmë asë njerë që baza është figura. Edhe studentët, edhe të gjitha ta që mbarojnë shkolla, duhet të mësojnë të ndërtojnë figurën, pjenë të regullë, sepse është si kolona që bënë arkitekti. Që ose figura nuk që ndërojnë mirë, do këtë probleme, do qaloj, po themi. Do rëdzohet, do të... është ndërtimi. Pas taja, duhet këtë të kërkojnë formën, të kërkojnë plasticitetin, të kërkojnë lëvizjen, edhe të kontrollojnë figurën. Shpesh, autori duhet edhe të krijoj vetë diçka. Sepse në qofse bërë një figurë që është interesante, po një pjesë nuk e ka të bukur, mund të modifikosh. Mund t'i bësh diçka që figurat të qëndrojë bukur. A ju jeni që të zhvillohet në të formë që ka qenë deri do dhe me strukturën e Paskalit, me strukturën e sutorve tjerë të Kristagjit, Montasit, Shabonadërit, ajo gjithë në Nel Paqës, e shumë të kishtë. Ja, po të shikojmë monumentet që kemi në këtu, monumentet kërësore ato, ja. Dhe zhjidhje tjere që janë më moderne, duhet pranuar që... More, zhjidhje moderne... Po prapë e figurën. Shiko, punë e madhe. Vepër e madhe, vepër serioze, duhet ketë, jo vetëm formën, duhet ketë dhe përmbajtjen. Në që se të bërë një gjë pa përmbajtje, një lëvizje, pse ka një lëvizje, ka nëzirë një trunga, e thotë kjo është skulpturë. Për qërë ka? Kjo, mos jetë një skulpturë, por një formë vëllimore është në apsirë. Tjetër forma, po një tjetër formë, mund të bëhet dhe formë, dhe i gurë mund të lehet, por ama, historie nuk bëhet me to. Historia arti nuk bëhet duke bërë lënë një gurë këtu një atje, një shkop diku tjetën, tre brinë një vënd tjetër. Do të bërë monumente, në që se themi që kemi disa monumente që ka një histori, ato kanë betur, u këtu du të vështojnë. Se të fa veprat më dha, me përmajtjet madhe, me formë të mirë, të ndërtuar me ide, edhe të qëndërojnë kohës, nuk mund të edhe parë, do të mendojnë për ata që do vinë mrapa, do të lëmë dhe atyre dhe shka që, edhe ata të pare tonë kam bërë skulpturë, jo? Do të bëjmë gjërë, vetëm gjëra pa përmbajtje. Të shkënaqësi që ju kemi këtu, sepse jeni instruktori vjetër, madje, mësuam që jeni dhe profesori i Idrizit, i hershëm i liceut të natës. Sotir jeni skulptor që keni krijuar vepra të rëndësishme në strukturën shqiptare, keni larguar tashmë nga Shqipëria dhe jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vini për ekspozitën e Idrizit. Mund të më thoni një emocion të veçantë, sepse pat studentin tuaj që ishte me një ekspozit kaq të rëndësishme në strukturë. Kënaqësia ishte imja që qëzoha këtë rast kërë morëve është lajme që do apje i Idrizit ekspozitën.
gëzova shumë, se sigurisht se kisha edhe vite pa takuar. Edhe nga që ndiqja në basere që bën Idrizi, edhe dëgjoja gjithmonë lajmet mira për të, edhe ja që erdhi më në fund të rasti, edhe këtu shof që e duan fort Idrizin, duan punën e ti, shok, miq, edhe duket vlera e veprës ti është një vlerë që ndronë përjetësisht. Unë kam vënë rrethë tek Idrizi, herë mbas here kur e shoh, edhe në bisedë me të, që ai shumë i kujdesshëm për duke nisur nga historia e veprës, e thashë edhe është pak përpara, edhe nga vlerat e veç personazheve këtu në mëngjes. Krijon në krimtën e tij një larmi vlerash. Edhe është i kujdesshëm në drejtimin e volumave të formës të karaktereve. Mbire tha dhe një miku jonë aty që është i kujdeshëm të japi vlerën e ati personajit të thonë njerëzit këtë që nga se luan topi, se i thonë fjarës. Kjo është anë emocionale për se cilin, që këtëra dhe në tjenë knajsi kur të tjerët reflektojnë me këto vlerë. Po, Idrizi ka një vlerë tjetër që është i kujdeshëm edhe mënyrën e trajtimit të veprës. Domethënë, është shumë i kujdeshëm tek materiali, duke filluar nga stekët, nga daltet, nga të gjitha, është i formuar me këto, është i ndërtuar bukur. Mund të them me plot gojë, që është model për krijuesit e tjerë, aq më tepër skulptorët e rinj. Veç fundet të ti duhet shofin dhe këto anë të tjera të cilat zbulohen nga njerë dhe në bisedë me vetë Idrizin këtër në pasere. Pasa është dhe një vlerë e mirë, shumë e lavdërush me Idrizin, është shumë komunikos. Dhe mund është ka qeftë të bisedoj me njerëzit e artit, me shokët, me mejtë, i transmeton ati ashtu sinqerisht drejt për së drejt, i ve sinqeritet, mendimet tia, kërkon që të marrë të japi, kuptonë apo jo, kjo është shumë interesante, shumë e mirë për rëdhë. Unë përqem pastaj që me vështirësi, sigurisht një qikë, po aji vlerat e kanë materialit fort. Dhe më thonë, të këtë rizit gjenë mërmerin, gjenë bronzin, si të mos e këto, edhe të këtë gjitha ato, aji shumë i kujdeshë. Dhe më thonë, bronzit t'inglonë si bronz, nuk t'inglonë si një alqi i tonuar, se nga jera ato për plasë. Po, është më rëndësit madhe, edhe janë vepra që qëndrojnë, dhe më thonë, përjetësisht. Për skulptorin është knajsi e madhe që vepra të këtë jetë gjatë. Që që Idrizi këtë e vlerëson, në vlerëson janë zakonisht. Dhe më thonë, unë ndjek knajsi në gjitha aspektet për Idrizin, më thonë drejtë shumë edhe Betjevi që jam një mik i ti edhe e duho më do, edhe shof që edhe i më do. Pasaj edhe për familjen e madhe të Qamëris, a ish një vlerë e smuar, të më sikerisht. Unë njofë disa nga... Po, ka kërruar vepra që i kushton shumë figurat një orë të krajinës Qamëris. Të shronja, kështë a i të kishte edhe erë tjera të ekspozon të vepra. Ekspozimi i vepra është, si thua, është një histori më vetë, në më nëtuat njeri u të tregoj vetën vlerët e ti. Aj sa ka, aj karakterin e ti, dhe është aji, si thua, themi, kjo është Idrizi, kjo është Zotiri, dhe më ka përndaj karënësi ekspozimi, këtë në mja. Më përqesh shumë, më thënë drejtë, dhe duhet gjithmonë një shala me gjejras prapë të takojnë edhe me sukcesa, të këti lojë. Nga gjithë këto vepra që shqipni këtu, këtë do veçonit ju si një më interesantë? Po. Këto figura që shofë këto personaje, duke fluar nga prindërit. Më për tjevë se rallë gjengë shumë. Më për tjevë shumë, bina unë nuk e ka pa ndodhë, po vetë pasaj me shumë sinjeritet edhe më tha, ka në prindët këto. Eshtë shumë njerëzore, shumë më mëna. Pasta janë ndjek, e thashtë dhe në fillim, ndjek historinë këmba këmbës, ndjek figurët që japin kontribut. Është shumë me vlerë dhëma dhe ndërtoj historinë me figura, me njerës. Edhe më përqenë që përqenë ja zëgonë ishë Idrizi, edhe unë vazhdimisht e ndjek Idrizin nga njerë, edhe mu i them në një mendim në njërë, a i dhjënë është shumë i kundesur të njerë. Që jam shumë këna që shumë di emocionin ndjej me thë drejtë.
grua ime me shoqe, që e gasë me njërë sa dhëmurë dhe që da vita shoqe. Sa erë që jemi atje dhe shohim aty në të lajme dhe dinë, me i laptopin e me këto, i drizi, thotë, ati që këtë dhe, ka që të si. Si më bën disa intervista me kolegë Idrisit, me artist, erdhi rradhë pikërisht se Bepliut, aty që bëri të mundur dispozitën dhe ky është Idris Balani. Padyshim që është një skulptor i cili mundi që të vi për herë të dytë në Tiranë dhe të bëjë një ekspozitë shumë interesante me figura patriotike, me atë krijtari të cilën ai e kishte dhe e ka në bazën e krijtarisë së këto 20 viteve të fundit, me cilën ai ka vendosur pothuajse rekord në vendosjen e veprave publike, monumentale publike, sidomos në Kosovë. Sigurisht edhe së shpejti dhe në Tiranë të vendoset një vepër e tij në rrugën e Ibrahim Rugova, që i kushtohet Ibrahim Rugovës. Por para se dalim të këto se çfarë do ndodhë me veprën e Idris Balanit, dhe të flasim konkretisht për ekspozitën e sotme, të cilën unë e konsideroj si një rast unik për vetë faktin që ai vjen pas 56 vjetësh në sallën e Liceut Artistik, ku ato pra 56 vite më parë kishte konkuruar dhe kanë konkurruar për të hyrë në Liceun Artistik. Idris, sigurisht që kur shet tashmë që kjo ekspozitë, ne bëm edhe këtë emision Art dhe Art në momentin kur i bëm përurimin e kësaj ekspozite, vetë dhe ti vinë të ngjallin në ato kujtimet tuaja të fëminisë, raporti me liceun, sepse kemi ardhur pikërisht në sallën dhe në galerinë Jordan Misi të liceut që mban emrin po të artistit Jordan Misi. Emocione, si të shkoj, si duket, tashmë që janë larguar njerëzit jemi bashkë. Njeriu në jetën e tij dhe sidomos kur kalon një farë moshe, e kthen kokën nga njëherë mbrapa dhe fillon edhe sjell edhe kujtime. Ardhja në liceun artistik mas 56 vjetësh, sigurisht që krijon një lloj emocioni dhe si në film kalon e gjithë ajo periudhë kohe. Fëmijë isha para 56 vjetësh, erdha, konkurova, e fitova konkursin, për mungesë plani u krijua mundësia për të vazhduar liceun e mbrëmjes që sapo kishte filluar. Vinim nga Durrësi, në një grup shokësh edhe të muzikës edhe të artit figurativ. Në atë kohë udhëtoni me tren, ditën ishim në punë, vështërsitë e kohës, por edhe kënaqësia që na jep kjo punë. Dhe jo pa qëllim dhe përmenda këtu, kujtojmë pedagogët tanë të shquar të asaj kohe, duke filluar që nga profesori shumë i nderuar Janaq Paço, një ndër figurat e shquara të artit shqiptare dhe të skulpturës shqiptare, por edhe Andrea Papadimitri, i cili përsëri na jepte bukur shkrimin, dhe më thënë që të ishin përgatitur në të gjitha fushat, si pas programit që kishte në atë kohë. Ferit Zela na jepte pikturën, sepse liceu i mbrëmjes nuk e kishte skulpturën, po duesh ka përsyer kjo fazë. Oran Hajdari na jepte vizatim. Këto janë personalitetet të shquar të artit dhe kulturës shqiptare, të skulpturës kryesisht. Dhe pedagog shumë mirë. Shumë mirë. Dhe pata fatin e madhë sonte që këtu të kisha edhe një nga
profesorët e saj kohe, që ishte edhe Sotir Kosta, i cili më nderoi me pjesëmarrjen e tij, edhe pse është pothuajse 90 vjeç. Kështu që kjo ishte është një emocion i jashtëzakonshëm, një emocion nganjëherë njeriu se gjen dot fjalën për të shprehur atë që ndjen. Lipke Esposita, ne menduam që të ishin personalitetet më të rëndësishme të historisë, të politikës, të Kosovës, por edhe personalitetet të jugut të Shqipërisë, shkrimtarë të njohur si Bilal Xhaferi, si personalitetet si Ibrahim Rugova, Ismin Qemali, dhe Rapa e Kali, Skënderbeu, Nën Tereza, shumë figura. Të gjitha këto, një pjesë të këtyre ti ke ngritur në Kosovë, pjesën më të madhe. Sigurisht edhe këtu të thamë që do ngrit dhe monumenti i Ibrahim Rugovës në rrugën Ibrahim Rugova në Tiranë. Unë e kam pyetjen këtu që si e nis ti përfiturimin për këta heroj që do t'i trajtosh më vonë, pse ose që pret që të vinë porosi për to. Tani, së pari, do të ndajna pjesëmarrjen në konkurs dhe diçka që lindë vetë vetiu. Për shembul, me që jemi këtu, po të shikojmë Bilal Xhaferin, i cili është realizuar dhe zhvendosur në qytetin e Sarandës, por edhe busti që i vogël këtu është realizuar dhe është në shpinën e tij muze në Ninat. Këto janë tepër shpirtërore për arsye të ka të bëjë me preardhjen, me origjinën, me vendin e lindjes dhe është pranë në kuptimin me atë çfarë kemi ndëgjuar, me çfarë kemi lexuar, me të gjitha legjendat që friten, domethënë brenda kësaj kohe. Kështu që këtu kemi të bëjmë me një rast të tillë. Ndërsa për të tjerat, sigurisht, kur vendos të marrë pjesë në një konkurs që shpallet, atëherë hy, gjej materialin e duhur, lexoj, përpiqem që ta përtyp të bëjmë pjesë e tij atë, gati-gati të futem nën lëkurën e heroit, dhe pastaj atje lind vetvetiu edhe, si më thën, gjetja e motivi, tharmi që do të ketë vetvete. Mënyrë ose si. Mënyrë, pastaj do të jetë lëvizja, pastaj do të jetë karakteri, veshja, pra të gjitha gjatë simbolet që do të ketë. Kështu që të gjitha këto vinë në mënyrë organike, masi e ke marë materialin dhe ke lexuar e ke studiuar. Kjo kërkon në karakterin e figurës, do më të thëmë? Po sigurisht, po kjo ka të bëjë edhe me formimin tim. Në radhë parë ka të bëjë me formimin tim. Edhe gjatë kohës së shkollës, por edhe të familjes, por edhe të shoqërisë për periudhën që kemi kaluar. Dhe duke bërë një parafrim, një paralelizëm midis Çamërisë dhe Kosovës, atëherë në një fjalë kemi të bëjmë pothuajse me të njëjtën ngjarje, por në kohë të ndryshme dhe në vende të ndryshme. Atëherë kur unë marr dhe punoj figurën e Ismail Qemalit, në më thënë, i heq armët nga duart, si që jemi mësuar shumë erë, dhe i vë flamurin, këti burri që ullë, erdi më vonë, po ullë, e puthi flamurin, dhe luftoj deri në fund jetës ti për këtë flamur, atëherë... Isabuletinin, po kjo më lidh me Muarrem Rushitin, i cili është në Çamëri, dhe që edhe tek filmi që kemi parë në Vendori i dytë, thuhet po vjen Muarrem Rushiti me shetin e tij, të pritet, thotë, Ismail Qemali, sepse është figurë. Pra, janë të njëjtat ngjarje, por të mpleksura, kështu që duke qenë... Pa, mos doni të thoni që e keni më të lehtë nga këtë pikpamje emocionale, nga... Po, është pak më lehtë, thash, edhe për formimin, po edhe për preardhjen dhe ngjarjet në të dyja vet. Idris, ju prekni shumë mërmerin, ju këtë mërmerin e keni edhe nga profesor Sabriu, të ngulitur, forë se je ke marë formën trajtimin ta thash edhe kur po venim, po vendosim punimet, atë që ke në mërmerë, thash e ke trajtu të mom si Maria që këdori gruan e vetë Sabriu. Sigurisht, unë në studion e profesor Sabriu të kam hyrë në moshën 10 vjeçare. Dhe unë nuk e kam pa në fillim profesor Sabriu që të fillon të punën me baltë.
e kam pa që ai po gdhënte Kajo Karafili në ato momente. Dhe bashkë me qazimin, shkuam të gjenim gur, të sajonim dhe dalta dhe filluam të punojim direkt dhe në gur. Pastaj kur na pa profesori, por edhe Gavril Priftulli, edhe Nelo, edhe Baram Likmeta, këto që vinin atje Dimitra Rallami, na thanë, quna, fillojnë i punën në balt njërë, pastaj në gurë, po kjo pjesa e gurit, duke t'ishte, si me thënë, e ke ndjerë këte që të ka shëtëruar gjithë kohës? Sigurisht. Prandaj edhe... Pa qartë. Prandaj edhe këtën. Ndërsa bronzi besoj që ka Drashovice, kur ke punu me Muntaz Dami, në gjohë... Profesor Muntaz. Bronzi, sigurisht, periuda që kam punuar me profesor Muntazin tek monumenti i Drashovicës, unë do të thosha që atje unë formova si sigurisht. Pra, shkolla na dha drejtimin e duhur, por praktika që bëm tek ai monument me profesor Muntazin, sigurisht atje, domethënë ajo ishte decisive e para. E dyta, mua më ka pëlqyer më katërisht gjithmonë fryma e Paskalit. Dhe veprat e Paskalit në bronz. Shumë, konkretisht, qërë ke parti ke vepra e Paskalit, që the frymën, ku e ke perceptu si t'il? Unë shofë në radhë parë këtë frymën komtare. Figurat që ka punuar Paskali janë figurat e rilindjes komtare. Nuk e filluar që nga luftëtari komtar që është në Korçë, që është kryevepra e artit shqiptar, për mendimin tim. Është një nga veprat e para të skulpturës monumentale. Skulpturës monumentale dhe që ka vënë vulë, por edhe në të gjitha bustet e tjera, se s'dua që ti mbase ti lakoj të gjithë. Po, rradh për Gjizani dhe me. Pra, por, të më thëmë, po të shkosh dhe të shikosh qoftë në Frashër, qoftë në Erseka, po në këto në qytetet e tjera, ku ai ka vendosur në përmet ai partizani i famshëm. Do më thënë, ndjen diçka tjetër. Atje do më thënë, tronditesh kur shikon veprën e Paskalit. Dhe pikërisht kjo gjim ka bërë për shtu. Do thënë, po thoni që vepra Paskalit ka një ndikim të kju? Ka, ka një ndikim. Ndërkohë, dhe Rodenin që unë e shof, do më thënë, ose Paskalin që e shof të ngjashëm të Rodeni. Këtu, në më thënë, janë preferencat e mija në një farë mënyre, nërsa tek dhëndja, dua apo s'dua, ke Sabri Turqi po, po shkoj ke Michelangelo. Në kuptimin e dëshirës, në kuptimin për ta parë, në kuptimin e trajtimit, pastaj. Qo, është gjitha këto ju thatë disa promonë dhe disa arti, si ke bërë bashkë gjithë këto? Në më thënë, ke parafruar këto mënyra për qasje të mjetit artistik. Unë do të kunë për një jesha me një pytje tjetër, si u rritë t'ja basë? Si cilë, mi pra, do më thënë... Se nuk mund të ndaj, pra, me rritjen tim e me formimin tim, këto vinë edhe zënë vënd një gjishën pra njëra tjetërës. Jo, e dipëse se ka qënë koncept, e merë si koncept, e merë si plastik, e merë si formë, e merë si lëvizje. Por kjo vjen në frymë në përgjithësi. Vjen në frymë, pra ndaj për mënda frymë më të parë. Kur nisësh për të krijuar një vepër, çfarë ke parasysh fillim fare? Do të thonë si themi, çfarë do të nxjerrësh me atë, do të thonë kryesoren ke ai, a ke figurë, ke qoftë instatore, qoftë një bust, qoftë një portret. Kur vendos baltën, po edhe lapsin, sigurisht, më duket vetja fillestar. Sikur s'dija asgjë. Aty pastaj lëvizja bën mundur, por masi unë jam mbushur e kam studiuar figurën, qoftë edhe në një portret. Pra, ti fillon një gjë kur e ketë përgatitur, e ketë qartë se ç'do bësh. Patjetër, qartë, patjetër. Por kur e filloj, më duket vetja fillestar, sikur nuk di, sikur s'kam punuar kurrë. Po dal nga dal duke u ngrohur në punë, vepra fillon të merr formë. Flasim për bocetin, flasim për portretin, se kur është fjala për tek vepra e madhe, pastaj ato janë zmadhime, ato janë gjëra të tjera teknike. A ke, do të them, ka ndodhur që nga fillimi deri në fund të kesh ndryshuar shumë? Po, sigurisht. Nga fillesa, nga perceptimi i parë deri tek fundit? Sigurisht. Për shembull, shikoj, unë do të thosha diçka. Maj mënd, kur ishim student, po punonja diçka, po duket ishte tharë në plastik. Edhe kalon profesor Muntazi, nuk ne jep të mësim, por kalon, se a i vinte vazhdimisht, edhe më thot mua, e jo thot i mungon diçka, po qa i mungon? Prishem, tha mua dhe bëje, si ta prish? Po këte që ke realizuar, dhe i të shi ti do të bësh përsëri, kështu që duhet atë i kalosh të gjë. Pra, nisur nga kjo,
ndodh kjo dhe shpesh herë në krimtari. Kur kam filluar bocetin për isa boletinin, nuk e kisha të qartë çfarë do bëja tamam. Dhe thash çfarë do bëj? Kishim lexuar, kishim dëgjuar, kishte qenë në Londër punën e pistoletës e ku diun gjithë këto gjërat. Pra nuk ishte kristalizuar akoma tek unë ajo çfarë do bënja. Por nuk më ndahesh nga mendja momenti i puthjes së flamurit. Por nuk më dukesh me vend që ta ul figurën e tij. Megjithatë i vura një pushkë në dorë si fillim, për të ngrohur, si më thënë. Vjen vajza nga shkolla, vazhdonte universitetin dhe vajza dhe djali, edhe më thotë, bab, kush është ky? Isa Buretini, çak. Pse e ka këtë pushkë në dorë? Isa Buretini ka flamurin. Mori çelsin dhe iku në shtëpi. Ah. Mas sa ditësh ndodh që edhe djali po të njëjtën përgjigje. Tash, po e mbyll dhe s'po marr pjesë në konkurs. Se s'ishte pjekur tek unë. Kur djali më merr në telefon, po pi një kafe diku në Durrës, edhe më thot, po bab thot, ku i ke vënë ti thot atë qeleshen, shallin, ato bluzat, se luante kombëtarja jon. I thash, po i kam ka ajo zyra e vogël, i thash, në raf, po çelsin e kam me vete. Po duhet vishta. Dhe në momentin që unë shkëputem, shkoj atje, dhe kur hap shqirtarin dhe nxjerr këto, aty thash, u zgjidh. Se shqiptari flamurin e kamajt e njëks. Dhe këtu filloj pastaj edhe pjesa e zgjidhjes kompozicionale. Pra u desh një shkëndi tjetër për ta bërë. Ja që ndodh edhe prishja, edhe ribërja e gjitha këtë gjithë. Kjo të ndodh shpesh, apo? Po, ka raste. Ka raste, nuk them do të që ndodh shpesh, po edhe rral jo. Idris, ti je skulptori shekullit që jemi aktualisht. Ke parë shumë skulptura, ke studuar për skulptur, ke parë edhe skulptorë se si zgjidhin shumë vepra me forma nga më të ndryshmet. A je të nduar në një herë që të përgjasësh formën tate me këto kërkesat kohës, me trendet e kohës, me frymën moderne, me frymën përmendë Rodenin, sigurisht është një shembull shumë i mirë. Për te Rodenit, e ke perceptuar një skulpturën që mund të jetë skulptura jote më ekspresive, më dinamike në plastik, në formë, në lëvizje, qoftë edhe jashtë realizmi. Prova kam bërë, por nuk më kanë rezultuar që të jenë tamam. Kam pasur edhe një bashkëpunim me dikë tjetër, në këtë fush, sigurisht është bërë diçka, por që nuk është e imja, në kuptimin... Nuk e ke si pjesë brëndshme. Nuk e kam si pjesë organike. Pra, por mimit, konceptit. Pa, për ta bërë, e bëjmë bashkëpunim, por jo se është fryma ime. Kështu. Kështu që, pastaj unë kam edhe një lloj mendimi, ndoshta jam shumë i prapambetur, por kalimi në këto modernizmat, izmat, pra, pranohet edhe Henry Muri që është një modern i arsakonshëm, që bërë një skulptur, që ka një plastik, që ka një lëvizje, që ka... Pra, do t'i pranojmë të tillë. Por ama ka të tjerë të cilët, dhe më thënë, pa bërë asë një vizatim, asë një gjithë, dalin dhe thot jam skulptor apo piktor modern. Qfar shef të gve për atyre? Qfar emocionit tjep? Nuk ka asë një gjithë. E me gjithë atë e quen vete, hynë dhe në tregë, pra vë qoftë, unë atë gjithë se bëjdo. Pra, duon të ti e konsekuent në realizmi ekspresiv, në dhëmë në lëbizje. Mund të kaloj pak ekspresiv, ose deri pak në impresionizm në një rast, por deri këtu. Pra, je kategorik në këta, nuk... Nuk... Po të shofim veprën të anën përgjësi, sigurisht dominon në plastika, realiste, forma, lëvizja, mashtabet janë shumë mirë, do të në rrinë shumë mirë, një nga kërkeset kërësore të veprës malë është të rrinë mirë strukturat, dhe të shife nga të rrëdullon, pra kur rrëdullon në tre dimensionet dhe sajtë të ndijen e njëta trajtim. Kjo do jetë vazhjimësia jote, apo do jetë
do kërkosh se unë për këmbullshe, do kërkosh për te i kësaj, apo unë, të ndrosh? Unë modernitetin në skulptur, unë e kërkoj në trajtimin e formës, e kërkoj në thjeshtimin, por jo në thjeshtimin e absolut formës. Pra, unë dua të gjej formën e madhe, dua të kem edhe detajin, por ama të kursyer, jo të mbushur detajin, pra detajiste e tjere tje që të bëjt e mërzitëshëm. Të mos kryojnë palat kotë më kotë, të mos kryojnë, të mos ketë elemente, në më thënë, të tilë që të thuash, pse e ka këtë, pse e ka këtë ngarkes? Pra skulptura dhe të qoj, cila është kryesoria? Kryesoria tek një vepër, tek një monument, sigurisht është frimon është silueti, ndërtimi, por të qonë deri tek portreti. Atëherë syri të rrëshqazëve të vetiu mos pengohet diku nga mënyra se si është trajtuar forma. Atëherë, ke në i vepra jotja, e ke vërë nëre këtë gjë që dhe më thënë e ke te i kaluar këtë loj detajizmi duke u marrë me detajnë, apo ose në kure ke kuptuar, e ke prishur? Apo... Po sigurisht që e kam prishur. Me gjitha të, për shumë, këtu kemi bocetin e përvaldjen e Osmantakës, unë jam përpjekur që edhe këtu të kemë sa më pak pala në kuptimin e trajtimit, por nuk i shmangesh dot sepse është vetë kostumi i tillë, ose këto ornamentet që përdoren, të kuptojemi, ndërsa tek realizimi i njërës figurë që kam bërë, atje forma është akoma më e pastër, më moderne, pra gjithmonë modernitetin unë e shikoj tek forma. Nuk e shikoj, po themi, tek shkatrimi, në thonjë zaj i figurës njeriut, ose tek kjo coptimi i formës, apo tek to format, si me thënë, eftota, të prera. Qëja, po t'i shofësh me për tuaja, të sidomos të shtatorët, janë gjithë vertikale. Më thënë, edhe ke një prirje vertikalizmi, për ti trajtuar në mënyrë vertikale, sigurisht. Unë e kuptoj, sepse janë figura, personalitete publike, janë personalitete politike, personalitete të rëndësishme, që dhe kur është figura në këmbë, gjithmonë i jep monumentalitet, i jep formë, i jep forcë, i jep dinamik. Është pikërisht nga kjo kërkesë, apo është një rasti? Jo, ka dhe një lloj kërkese, edhe nga, po themi, porositësi veprës. Bile, bëhet edhe një lloj lufte, do të thosh një, në shumë raste, sepse ta kërkojnë edhe me këtë armë, me atë armë, me fishek, me kështu, me ashtu. Po të shikosh, në veprat e mija shumë pak ka nga këto. Pra unë jam përpjekur t'i eliminoj, se nuk më intereson arma. Qo, me që dole ke këto kërkesat e atyre që kur ti fiton një konkurs dhe ata të cilët e financojnë monumentet, je përpjekur që ti qëndrosh qëndrimi tatë apo i ke bërë kompromisin? Pa tjetër që kam bërë kompromis duke pasur qëndrimin tim. Për shembull tek Adem Jashari, që është vendosur në Lipjan, i madhi, në më thënë kërkesa atyre ishte që të mos e kishte qeleshen. Edhe sigurisht unë u trohoqa, nuk e vura qeleshen. Po kur me erdhen, një artist i zonës, një piktor atje, se ishte grupi madhë, më thotë shumë e bukur që ka vepra, thotë monumentale, por unë do të donja, thotë, që të kishte edhe flokët dhe mjekrën në akoma më të mëdha. Dhe unë i them, ti ke shumë të drejtë, dhe unë ashtu do të donja, por atë ditë që punova unë, a i kishte qethur. Kështu që, pra e kam gjetur dhe formën dhe mënyrën se si grupi qeshi, e pranoj, të kuptojemi. Pase i vuri qeleshen? Jo, nuk jam vuri qeleshen. Po, është me qeleshen? Po, kjo është boceti me qeleshen. Aty është me qeleshen. Aty është pa qeleshen. Po, dhe sigurisht ka marrë një fizionomi. Po, për Ismail Kemalin, keni një shu... Për Ismail Kemalin, kam një figurë të ullur, pra me që përmënde. Atë nuk e prura këtu, sepse edhe arsyet, më thënë, për mërkesën, është një figurë e ullur, bile janë përpjekur që ta gjej një figurë e cila po thuaj se po ngrijet ose se shtullur, ka një moment të tilë
Nuk është, pse? Nuk është i ulur që të peshojë dhe të rritë tamam, pse? Nuk e lan Ismail Qemalin. Ai e themeloi, ngriti flamurin dhe 6 muaj ndeti atje. Nuk arriti dot ta ngrof koltukun e tij, nuk arriti dot që të bëj punën e vet. Por ajo që ishte kryesore, flamuri, Andres, me qenë skulptor që ke trajtuar shumë struktura, monumente, publike, me figurat të ndryshme. Si mendon që në Shqipëri është e mangët, për shumë trajtimi i figurës e Ismail Qemalit, nuk kemi një monument të një rëndësie të veçantë për Ismail Qemalin? Edhe për Nën Terezën, nuk kemi një tentativa që u bënë, konkurset janë bërë. Unë do thosh një që po të shkosh në Itali, nuk ka qytet, sidomos në Italinë e Jugut, që të mos ketë Skënderbeun, që nga Roma. Bileu kam arritur që të më të vendos edhe në Parma, që është në veri të kuptojmë prapë një Skënderbe. Pra, në gjitha qytetet ku jetojnë arbëreshët, kemi Skënderbe. Në Shqipëri na mungon Skënderbeu. Një bust. Nuk është e thënë të bëjmë figura, nuk është e thënë të bëjmë pa tjetër ekuestër mbi kalë. Po, qa. Po, por ama një portret, një bust, pra një shkolle, pra një gjë. Nuk e kemi. Mungon. Pra, kur mungon Skënderbeu, Ismail Qemali mungon e mungon. Sepse nuk e kemi. Kemi shqyr, këtu që doli ka vitet e fundit, shqyr këto vitet e fundit, e për zyra, po e shofim foton Ismail Qemalit me një vendim qeverie dhe që është mëse normale. Por, kemi edhe një shtatore të punuar nga Paskali, një vepër mjaft shumë mirë, po shumë elegante, por ajo nuk përfaqëson strukturën, po ajo është për një muze e parkut, po siç ishte. Doli, nuk është monumentale, nuk tregon një figurë e cila të një rëndësie të veçantë është të qenë. Pastaj është edhe një monument në Vlorë. Më po ka bërë nga Zoti dhe Alili, Pullum Alili. Kështu po. Një vepër e mirë, e cila qëndron. Dhe unë nuk di që të kemi veprat e tjera për Ismail Qemalin, base nuk e njofë mirë gjëndjen, por nuk di që të kemi në vëndet tjera. A mendojnë që... Edhe në Prishtinë ka diçka nga Luan Molliqi. Po, ka bërë. Po, ka bërë. Shiro, edhe një gjë tjetër, në shësën këj fakt që si mendojnë ju që, më thënë, atë që pregën përveç figurave të tila, politike, si Ismail Qemali dhe tjera, edhe për figura tjera, artistike, për shumë... Për tjetër. Personalitet, për shumë, dhe Paskali nuk ka një. Ka bërë gjitha to, vepra s'ka si një loj shenja, s'ka si një loj. Më një shmija, për shumë, për marim, dhe Koli Dromeno. Pra, janë figurat të mëdha të cilat nuk kanë gjetur akoma përfaqësimin publik, të jenë figura publike, qoftë në Shkodër, Koli Dromeno, qoftë edhe në Tiranë, dhe figura tjera, po përmëndë që pos... Por mënda këto që janë danga jeta që mos kryim, ose dhe Ismail Kadareja, Didora Golli që... Pa tjetër, pa tjetër, ka nevoj një gjo, ka nevoj... Vaqe Zela që ka një në lushin... Vaqe Zela në lushin shumë mirë, ka dhe një portret, ka dhe një figurë dhe është gjithë shumë e bukur. Lushin për shembull, ka që qytetë është dhe ka 12-13 vepra. Kështu që i mungojnë, edhe këto dhe skulpturash mungojnë tek ne, edhe skulptura e parë mungojnë. Për të gjitha këto jemi deficitar. Dhe praktikisht i takon Ministrisë Kulturës, në të thënë që të mendoj ose të programoj edhe ngritjet këtyre veprave. Dres, një pyetje e kështu përgjithshme. Si është përsëri, themi, mendimi juaj mbi strukturën shqiptare? Në historinë e saj, duke filluar nga Paskali në vazhdimësi, si e gjykon? Skulptura shqiptare për mua nuk i ka moshuar 100 vjet. Pra, do të thënë, sikur të kapim edhe atë të murat toptanit të Skënderbeun, të vogla fare. Do të thënë, kemi parasysh që... Në busë ka bërë busë. Pa. E shqipari që... Pa, pra kemi një skulptur relativisht të re në Shqipëri. Por, është një skulptur e krijuar nga Paskali, nga Paco, nga Lazar Nikola, nga Sabri Turqi, klas Brezne Vjetër, cilët kanë vënë vullë në këtë drejtim. Dhe pastaj ka dalë grupi i mëtërinjëve,
siç janë veprat monumentale, duke filluar që nga Nën Shqipëri, pas reliefit te kryeministria, momenti i pavarësisë, pavarësisë në Vlorë që është jashtëzakonshëm. Për mua është një nga veprat më të mira, më të rëndësishme shqiptare. Edhe me koncept më modern. Moderne edhe në trajtim, edhe në fryk, edhe në... Pikërisht. Transleton dhe fryk, edhe në patriotizm, edhe në trajtim plastik, edhe në revizje. Janë edhe një sër veprash të tjera, basoreliefe, kushtuar në gjarjeve të ndryshme, por kemi edhe dy ekuestrat e Skënderbeut, një të vendosur në Tiranë nga Paskali, Paco dhe Mano, dhe tjetër nga Paskali në Kruj. Do të veqoj edhe Isa Buletinin në Shkodër. Po edhe në Shkodër, po edhe Herojt e Vigut. Edhe një vepër të Sadik Spajis, po, në Dremjetin. Dremjetin, po, është interesant. Në kishën e... Është e bukur. Pra janë veprat të cilat janë të ndjeshme, edhe Thoma Thomaj, edhe Thoma Thomaj, po edhe Hektor Dule. Po pa tjerë, ashtu, po flasin. Do më thëmë flasin, këj brez është brezit të cilët vendosën. Për shemull, vepra e Hektor Dules që është kodrat e Likenit, këtu me i fjalë, është një gje jashtëzakonshme. Ose monumenti i profesor Thomajt që është i vendosur... Në Bërmash. Në Bërmash. Po sigurisht, janë vepra, janë shenja të strukturës më të mirë të shqiptare. Që nuk mund të... Edhe Drashovica, se e profesor Muntazin... Edhe në Drashovica, po profesor Muntazi ka dhe Ali Pasht e Pelenën, ka dhe veprat të tjera cilat, të më thënë, duhet muremi, praktikisht. Mirë, Idrisë, desha të bëjë dhe pyetjen e fundit që erdhe ekspozitën keni, sepse në zakonisht nuk bëjmë pyetje të tilla, por më më intereson pas kësaj, çfarë ka menduar Idrizi për se ti po bën një muze, prandaj të pyeta, në plazh, ku ke shtëpinë, që do ta muze të skulpturës state. Përveç kësaj, je duke bërë një gjë tjetër? Po, ai muze që të pasurohet, kërkon vepra. Kështu që unë të vazhdoj të punoj. Dhe sa të kesh? Sa të kem mundësin, sa të kem fuqin, dëshiren, pra që me tërmënd të bëjmë dhe të lëmë diçka mrapa në shërbim në radhë parë të mund të plotësoj vetën time, se është kërkesa ime, pjesë e familjes, t'i shërbej i qytetit, edhe kombit. Mundë të bëj një pyetje sfiduese, se të thash pyetje fundit, por kjo nuk për e rëshim si pyetje, por është sfiduese. Mendojnë që skulptura jote, ose jeta jote në skulptur, ka lënë diçka, po lënë diçka, ke lënë një vullë tatën? Unë do perifrazoj dy gjëra. Paskali i madh, Joni, është shprehur diku, të ndëgjuar e kam nukër se kam qenë tje prezent, që kam bërë shumë vepra, por në qoftë se do të hynë të qoftë edhe një në historinë e artit, do të isha shumë i kënaqur. Dhe nga profesori Hektori, e kam parë të shkrojtur nga ai, kur isha i ri desha të bëhesha skulptor, unë bëra shkollën, punova skulptur, po se sa skulptor jam, do të tregoj koha. Kjo është modestia e një të të muaj. Sigurisht që do më ndonë të kortezia të thoja ke lënë diçka, por të le të lemë historisë, sepse ne nuk e përcaktojmë të ndotë, sa do të përpiqemi, historia në nga mësuar që sa do ne të vejmë vullat i vend vetë është ajo histori që vazhdonë dhe gjukonë se qëfar kemi lënë pasë. Dhe së falemderit për falemderit shumë ju. Dhe prezencë dhe për ekspozitë. Falemderit për gjithë qka.